Ministri i Mjedisit e Zvicrës, socialistja Gjergjit e një vjeçare Simoneta Sommaruga, po propozon masa për të reduktuar konsumin e energjisë me 15% këtë dimër, dhe njën nga sugjerimet e saj është që të bëjnë dush së bashku. Në një intervistë për gazetën e Zyrihut, ministra doli me propozimin që çiftet të bëjnë dush bashkë si masë për kursimin e energjisë elektrike, madje ajo nuk përjashtoi as të moshuarit. Ministra zviceriane nga ana tjetër duket se nuk e ka këtë problem, pasi pavarësisht se është e martuar me shkrimtarin Lucas Hartman, ajo nuk e ndan shtëpinë me të, por Geraldine Savari, redaktore e revistës për femra, është kundër kësaj ideje. Ajo ka akuzuar ministra se po përpiqen të administrojnë jetën private të qytetarëve deri në detajet më të parëndësishme. Ajo u tall me ide në një editorial ironik, duke sugjeruar që zviceranët duhet të bëjnë dashuri çdo mëngjes për të ngrohur, pasi të fikin ngrohjen gjatë natës, të bëjnë një dush të shpejtë së bashku dhe të shkojnë në zyrë krah për krahu, pasi kanë lënë makinat, skuterin dhe bicikletat elektrike në garazh.